Reality Show Kepi Tundimeve këtë vit do të vi me një ndryshim pasi më shumë mundësi do të quhet Kepi Yjeve. Kështu të paktën duket nga komenti Olca Muhamedit. Edhe këtë ver programi do të jetë sërish në ekranin e Top Channel, ndërkohë që kanë dalë disa detaje të reja mbi risit e këtij sezoni. Moderimi do i besohet Kiara Titos dhe opinioniste do të jetë Monika Lubonja. Këtë vit ky format veror do të regjistrohet në Turqi ku dhe pritet që konkurrentët i bashkohen resorteve luksoze. Ndërkohë që në rjet kanë nisur aludime se cilët do të jenë konkurrentët. Olca Muhamedi ka zbuluar një prej tyre dhe bëhet fjalë për Ronaldo Sharkën, i cili së fundmi postoi një video ironizuese për personazhet që tashmë janë bërë me menaxhera. Dhe poshtë videos ishte edhe komenti i Olcës, sa kam qeshur o VIP i Kepit, duke konfirmuar në këtë formë pjesëmarrjen e tij.